Një studim i ri ka hedhur dritë mbi shkakun e baticave me ngjyrë të kuqe që për vite kanë prekur Bregdetin e Floridas, duke shkaktuar dëme mjedisore dhe kosto të mëdha për autoritetet lokale. Për herë të parë, shkencëtarët kanë identifikuar me 10 viruse të lidhur me këto fenomena dhe kanë zbuluar se ato shkaktohen nga rritja masive e algave të detit. Ngjyra e kuqe e ujit vjen si rezultati i kombinimit të rrymave detare, lëndëve ushqyese dhe temperaturave të larta, të cilat stimulojnë shumimin e algave. Baticat e kuqe janë një shqetësim i madh për Floridan, pasi shkaktojnë probleme shëndetësore tek peshqit, shpendët dhe njerëzit. Për pasojë, shumë plazhe janë detyruar të mbyllen në vitet e fundit. Jean Lim, studiuese në Kolegjin e Shkencave Detare në Universitetin e Floridës Jugore, e cilësoi këtë zbulim si një përparim të madh që mund të ndihmojë shkencëtarët të parashikojnë kur do të ndodhin këto fenomene. Ne e dim se viruset luajnë një rol kyç në dinamikën e lulëzimit të algave të dëmshme, por nuk kishim informacion mbi viruset e lidhura me Karenia brevis, tha ajo për The Independent. Tani që kemi identifikuar disa viruse në baticat e kuqe, mund të studiojmë ndikimin e tyre në këto fenomene. Florida sa kaq përjeton baticat e kuqe pothuajse çdo vit, kryesisht në fund të verës dhe në fillim të vjeshtës. Sipas Komisionit të Peshkimit dhe Kafshëve të Egra në Florida, këto fenomena zgjasin nga 3 deri në 5 muaj dhe mund të shtrihen në qindra kilometra katror. Studimi i publikuar në revistën Hemisphere përdori teknikën e metagjenomikës virale për të analizuar ADN-n e mostrave të mbledhura nga baticat e kaluara. Shkencëtarët shpresojnë që ky zbulim të ndihmojë në parashikimin dhe kontrollin e këtij fenomeni në të ardhmen.